Kush jam? Sot, më shumë se kur, është e nevojshme që njeriu të njohë veten, pasi duket që njeriu i sotëm më shumë është i prirur të njohë më mirë planetet, trupat qiellor, teknologjinë, gjërat që janë jashtë ti, gjërat e një bote shumë komplekse, se sa njohjen e unit të vetë duke mbetur kështu sklav në rrjetën e merimangës së botës dinamike që rrotullohet vetëm brenda saj dhe që nuk e lejon njeriu t'i kushtojë rëndësi njohjes së vetes, edhe pse kjo e fundit është shumë e rëndësishme. Njihe vetën tënde është një porosi të cilën e gjejmë edhe në shkrimet e Sokratit. Një porosi, këshill që filozofi ja sugjeron njeriu. Njohja e vetes është një art që kërkon kohë dhe angazhim. Kuptohet, njeriu nuk mund të thotë për një kohë të shkurtër se unë kam arritur të njohë veten. Ky është një mashtrim që njeriu ja bën vetes sepse njohja e vetes është një proces i vazhdueshëm, nga se njeriu nuk është qenie statike, por është një qenie jo statike që do të thotë ai dhe sjelljet e tij mund të ndryshojnë vazhdimisht. Njohja e vetes është një art më vete, e siç e dim për të krijuar një art të mirë kërkohet kohë, vullnet, angazhim e gjithashtu edhe mjete ose ngjyra. Kështu ndodh edhe me njohjen e vetes. Kjo nuk mund të arrihet për një kohë të shkurtër, e nuk mund ta bëjmë vetëm pa përfshirë tjetrin. Gjithashtu, për të njohur më mirë dhe për të kuptuar se kush jemi kërkohet t'i tregojmë vetes historinë tonë. Ajo nuk arrihet vetëm duke lexuar libra psikologjik, filozofik, por duke e lejuar veten që të ndihmohemi nga të tjerët e pse jo, edhe nga ata që janë kompetent në këtë aspekt. Njeriu, sado që të mundohet ta njohë veten e tij, ajo mbetet e panjohur për të. Erich Fromm thot, njeriu ka për detyrë ta njohë veten e ta kërkojë të vërtetën, ai nuk mund të mbes human në qoftë se nuk ja arrin kësaj detyre. Pra, kërkohet që ai të jetë në gjendje të dallojë të mirën dhe të keqen, të mësojë të dëgjojë zërin e ndërgjegjes, zërin e brendshëm dhe të jetë i aftë që ta ndjekë këtë zë të brendshëm të zemrës së tij. Sipas psikologut Sigmund Freud, shkaku i madh i sëmundjeve të shumta psikologjike është mosnjohja e vetvetes ose frika e njohjes së vetes, njohjes së emocioneve, impulseve, kujtimeve, aftësive e mundësive. Njohja e vetes ka të bëjë me marrjen parasysh jo vetëm të anës më të mirë të vetvetes, por edhe me anën e kufizimeve. E rëndësishme është që të dim ta pranojmë veten tërësisht dhe jo të kërkojmë një përforcim të jashtëm apo të vendosim disa maska sipas rasteve, për të zbukuruar apo për të fshehur atë që është në realitet. Njohja e vetes nuk funksionon duke u nisur vetëm nga mendja, por kërkohet përfshirja totale e saj, mendja, shpirti, trupi. Kjo është një detyrë thelbësore e ekzistencës njerëzore. Gjë që fitohet duke u shfaqur për atë që ndjejmë e për atë që jemi e jo për atë që kemi. Çka do të thotë është e nevojshme të bëhet një vlerësim i drejtë i asaj se kush jemi në të vërtetë. E kjo varet nga gjendja jonë e brendshme apo nga vlerësimi që ne i bëjmë vetës. Për çdo njeri kërkohet të jetë vetvetja dhe të gjejë në vetvete atë që ka më të mirë e më të rëndësishme. Papa John Paul II në vitin 2000 ju drejtua të rinjve duke ju thënë: nëse do të jeni ata që kërkohet të jeni, do të ndizni botën flak. Kështu që nëse njeriu është ose angazhohet të jetë ai që duhet të jetë, jeta e marrëdhëniet me tjetrin do të jenë ndryshe. Të njohim veten tonë si vazhdimësi, që ka të kaluarën të tashmen dhe të ardhmen, dhe ta shikojmë veten tonë si qenje individuale të veçantë dhe të ndryshme. Pra si një qenje e mrekullueshme. Përse është e nevojshme që njeriu të njohë veten? Interesimi dhe nevoja e njohjes së vetes është aq e vjetër sa vetë njeriu. Njohja e vetes është e nevojshme, pasi askush nuk mund të njohë njeriu më mirë se vetja e tij. Ai, nga të tjerët njihet përmes sjelljes, qëndrimeve, por është shumë e vështirë të njihet gjendja e tij e brendshme, madje atë pjesë të errët që njeriu nuk e shfaq asnjëherë mundohet ta maskojë edhe pse e njeh mirë. Njeriu e njeh veten, jo vetëm duke shikuar brenda saj, por edhe nga mënyra se si e shikojnë të tjerët, e kështu, njeriu mund të krijojë atë njohjen më të thellë. Mosnjohja e vetes, ose e unit personal dhe aq më tepër ignorimi i tij, herët avon e fut njeriu në një qorsokak emocional. Njeriu duhet të punojë për të njohur veten. Ai që ka punuar për të njohur veten dhe që e ka mbërritur këtë nivel, ka kaq shumë për të thënë saqë nganjëherë duket pothuajse si një racë e ndryshme e qenies njerëzore. Ai që angazhohet në njohjen e vetes është një njeri që ka raporte të mira me veten, është ai që i jep më shumë rëndësi vlerave të brendshme shpirtërore e intelektuale dhe jo paraqitjes së jashtme,
është ai që di ta respektoj dhe ta pranoj tjetrin ashtu si është. Kështu që njohja e vetes nuk mund të mos jap fryte përballë të tjerëve. Shumë studime thonë se zhvillimi i njohjes së vetes është i mundur vetëm kur njeriu arrin fazën e të menduarit formal operativ në zhvillimin kognitiv. Pra është faza kur personi ndërgjegjësohet për veten dhe se është personi që nuk ndalet duke i bërë pyetje vetes: kush jam unë? Çfarë tipi jam unë? Cilat janë vlerat e mia? Cilat janë veset e mia? A jam ajo ai që vërtet mendoj se jam apo jam ajo ai që paraqes të kundërtën e saj? Çfarë është parsore për mua? Të jem apo të kem, çfarë dëshiroj të ndryshoj në vetvete? Kush dëshiroj të jem? Cili është ideali im? E shumë pyetje të tjera. Nuk është e lehtë të japësh përgjigje për konceptin e gabuar se është shumë vështirë të njohësh veten, por për një realitet shumë më pranë vetes. Pyetjeve të tilla nuk mund t'ju përgjigjemi vetëm një herë sepse thamë se njohja e vetes është një proces dhe se qenia njerëzore është jo statike, por kërkohet që gjithmonë të gjejmë përgjigje e për këtë thuhet se të njohësh veten nuk është e thjeshtë e nuk është e lehtë, mirë po nuk është e pamundur. Për të njohur veten mund të jetë e vështire për atë person që ka zhvilluar në një formë të theksuar egocentrizmin. Pra, njohja e vetes është një proces i vazhdueshëm që nuk ka kohë, por kërkohet të fillohet tani e këtu. Shpesh herë shohim veten në pasqyrë, por a mund të themi që ky është një pasqyrim real? Secili njeri zotëron disa cilësi karakteri që e bëjnë unik, e janë pikërisht ato që krijojnë personalitetin. Për të njohur veten kërkohet që të jemi real me veten. E për të qenë real, kërkohet të lidhim botën e brendshëm me të jashtmen. Bëzhgimi i vetes me syrin e një spektatori të jashtëm është arti për të zhdramatizuar dhe për t'i parë në mënyrë objektive për jetimet tona. Shpesh njeriu nuk është i sigurt se kush është, dyshon për veten e vet, befasohet nga vlerat dhe sjelljet që shfaq pa menduar. Në qoftë se njeriu nuk e kupton brendësinë e vet, e ka të pamundur të marrë vesh atë se çfarë ndodh jashtë saj, e gjithashtu e ka të pamundur të kuptojë tjetrin. Njohja e vetes është art, është rruga e shërimit. Sipas psikologëve, njeriu ka në vete 6 vetë të ndryshëm: njeriu që jemi, njeriu që mendojmë se jemi, njeriu që të tjerët mendojnë se jemi, njeriu që mendojmë se të tjerët mendojnë se jemi, njeriu që duam të bëhemi dhe njeriu që mendojmë se të tjerët duan të bëhemi. Kurse nga studimi i dy kërkuesve amerikan Joseph Luft dhe Harry Ingham është arritur në një konkluzionin dhe kanë nxjerrë një skem që quhet skema e Joharit, ku thuhet se uni i njeriu përbëhet prej 4 uneve si: uni i hapur, i njohur për personin dhe të tjerët. Kjo fushë përfshin gjithçka që me vetëdije personi e vlerëson. Kjo është fusha e personalitetit në të cilën njeriu shpalos vlerat e vërteta. Kush arrin të hapë mjaftueshëm këtë dritare të unit, arrin të fitojë edhe besimin e të tjerëve, arrin suksese dhe të tjerët e pranojnë. Uni i verbër, i njohur për të tjerët. Uni i verbër përfshin shumë dukuri që për personin nuk janë të njohura, por që të tjerëve u bjen në sy pa i vërejtur vetë personi ato. Pra ato gjëra që të tjerët i din për personin, por që vetë personi nuk arrin t'i di ose nuk dëshiron t'i di. Nuk më intereson çfarë mendojnë të tjerët për mua. Kjo është një frazë e njerëzve që timonin e tyre e drejton uni i verbër. Uni i fshehur, i njohur vetëm nga personi e i panjohur për të tjerët, secili e posedon këtë fushë që dëshirat sekretet, ndjenjat nuk ja beson askuj. Dëshirat, mendimet, ndjenjat nuk duhet t'i di askush, e kështu personi mundohet t'i fshehë prapa një maske mbrojtëse të brendshme. Uni i pavetdijshëm, i panjohur për vetë personin edhe prej të tjerët, aty është mënyra e sjelljes të cilën individi vështirë ose nuk mund ta kontrollojë aspak. Janë njohurit e pashfrytëzuara, talenti përvoja jetësore e kultivuar që nga fëmijëria, që më vonë bëhet edhe pasqyrë e vetive të personalitetit. Njohja e vetvetes është shumë e rëndësishme sepse na ndihmon të ndërtojmë sigurinë në vetvete, na ndihmon të përballojmë jetën pa u tërhequr prej saj, gjithashtu na ndihmon ta kuptojmë tjetrin më lehtë dhe gjithashtu na ndihmon të kemi një vetvlerësim më pozitiv dhe real. Njeriu më i palumtur në botë është ai që lakmon të mos jetë ai që është, aq sa edhe shpirtin edhe trupin dëshiron t'ia përshtas vetes imagjinare dhe jo reale. William James ka thënë: dallimi i madh është në mes të asaj se çfarë jemi dhe çfarë do të duaj të jemi. Ta njohim veten do të thotë ta pranojmë veten tonë me pozitiven dhe negativen që është tek ne.
mos të kemi frikë nga njoja e vetvetes, edhe pse nganjëherë është e vështirë dhe e lodhshme mos të dorëzohemi, por të vazhdojmë me këmbëngulje duke thënë, kush jam unë? Erich Fromm thotë, në qoftë se njeriu dëshiron të ketë mirëbesim tek vlerat, ai duhet të njohë vetveten dhe aftësitë e natyrës së tij për mirësi dhe frytshmëri. Njihe veten. Referenca. Cencini A, Maneti A, Psikologia e Formazione, Bologna 1997. Tamo A, Këshillimi dhe Psikoterapia, Tiran 2007. Dragoti E, Psikologia Sociale, Tiran 1999.